Ose bëhe këshillon për bashkëpunim politik në të mirë të integrimit, në kohën kur marrëdhëniet opozit-majorancë janë të tendosura dhe aktualisht opozita ka bojkotuar kuvendin. Thirrja vjen nga ambasadori i OSBE-s në vendin ton Florian Rauning, i cili foli për Radio Deutsche Welle. Aktorët e politikës shqiptare duhet të shkojnë për te ndarjeve të thella politike dhe mosbesimit me synim ndërtimin e konsensusit për zgjidhjen e qëndrueshme të problemeve me të cilat përballet vendi. Më lejoni të theksoj se një shtet si Shqipëria, i cili vazhdon të jetë në tranzicion dhe kërkon hapjen e negociatave për anëtarësim në BE, patjetër që ka nevojë për një mjedis politik konstruktiv, ku të dy kampet politike tradicionale punojnë ngushtë me njëri tjetrin në drejtim të prioriteteve kombëtare. Duke u ndalur te çështjet zgjedhore, Raunik nxit palët që të plotësojnë vendet bosh në KQZ. Kuvendi duhet të ndërmarrë veprime të menjëhershme për të plotësuar vendet bosh në KQZ, për të siguruar që zgjedhjet e ardhshme vendore do të menaxhohen nga një organ plotësisht funksional. Është gjithashtu e rëndësishme të theksohet se e gjithë administrata zgjedhore duhet të jetë depolitizuar dhe profesionale. Në këtë drejtim, sipas zotit Raunik, OSBE dhe Këshilli i Evropës po e ndihmojnë KQZ-n që të ndërtojë një platformë të përhershme trajnimi për komisionerët zgjedhor të gjitha niveleve, si dhe aktorëve të tjerë të përfshirë në procesin zgjedhor.